Përshëndetje goca. Unë jam Redi Roshi dhe do t'jem mentori juaj për këtë vit në Miss Univers Albania. Ndoshta mund t'jeni pak të zgënjura, pasi ndryshe nga mentorët e tjerë, unë nuk e marrë ndonjëherë me modeling dhe me mise, por unë punoj në televizion. Punoj te TV Albania si prezantues edhe si redaktor, kështu që më besoni se e di se çfarë jam duke bërë. Përgjithësa merret me pjesën e televizionit dhe besoj se do jeni tip shumë i angazhuar në pjesën e modelingut. Dhe mos harroni që në fokusin tim kryesor jeni ju. Më pëlqeu dhe ishte mjaft energjik, më pëlqeu energjia e tij, e cila e përcjell edhe tek neve dhe besoj se do kalojmë shumë mirë. Çdo këshill që do ju jap dhe çdo kritik që do ju bëj, do jetë për t'ju përmirësuar juve sa më shumë. Mentori ishte i sjellshëm një e para punës dhe shpresoj do ta kalojmë bukur me ta. Jo, faktikisht prisa mos do ishte ndonjë gocë, po erdhi se prisa në me thënë. Vjen shumë keq për Gjorgjën që priste të kishte një femër si mentor, por s'kemi çfarë të bëjmë, ky fati radh, kjo është jeta. Duhet ta them që preferuara ime nga të katërta është Ergi. Redi më krijoi një përshtypje shumë të mirë, më duket njëri shumë pozitiv dhe mendoj se kam krijuar besimin tek ai për të kërkuar një këshill apo për të shprehur për diçka. Gjorgja më pëlqeu se kishte karakter, edhe besoj se edhe fotot e asaj kanë për dalë shumë të mira edhe në video. I dalloi që në sy që kishte një lloj dinakërie dhe shumë e zgjuar. Arvenola ishte mirë, më pëlqeu se kishte një tipare shumë komerciale. Mund të them që ngjan çik me Nora i Strepin, edhe besoj se kjo gjëja ka për ta ndihmuar të eci. Por nuk e diet asnjëherë, të shohim se do jetë në vazhdim. Shpresoj shumë që të jenë të gatshme për të punuar dhe mos të kenë ardhur thjesht me mendjen për të bërë qef dhe për të kënaqur. Okej, ajo është një pjesë shumë e rëndësishme, por në fundit kjo është një punë. Vajzat aspirante u ndanë në 4 grupe që udhëhiqen. Jemi kthyer me këtë klip sepse do të flasim pikërisht për edicionin e radhës të Miss Univers Albania. Një ndër fjalit në fakt që u tha edhe nga një prej mentorëve ishte shpresoj të mos kenë ardhur vetëm për të bërë qef. Megjithatë, duhet thënë që është një eksperiencë që ja vlen dhe të shijohet, të bëhet edhe pak qef ndër të tjera, sepse në fundit një do fitoj. Un kam kënaqësinë të kem në studio Miss Univers Albania 2014 që këtë herë vjen dhe si moderatore prezantuesja e Miss Univers, e cila do të ketë finale në 29 qershor. Ju prezantoj me Zhaneta Biberi. Falenderoj që je në studio. Duhet bërë pak qef apo jo? Ti e ke shijuar besoj. Përveç presionit, sfidës, të gjitha këto merat. Krahas gjitha vështirësive që hasen aty, sigurisht që duhet ta kesh atë me qef dhe të kënaqesh sepse është një eksperiencë e cila vjen vetëm një herë. Kështu që pse jo? Dhe për të na komentuar këtë fjali që ka thënë, është pikërisht në studio, një prej 4 mentorëve. Redi Roshi, falenderoj që je këtu. Faleminderit. Dhe jo vetëm mentor, por edhe redaktor, prezantues gjithashtu në INTV, apo jo? Që këtë herë na të shohim në këtë pjesën gjykuese në një farë mënyrë apo orientuese të 5 vajzave të tua që ne do t'i kemi edhe në studio, në fakt që do të vinë pas pak për të na rrëfyer eksperiencën dhe emocionet që i presin në finalen e radhës. Jeni duke u bërë gati, si po shkojnë gjërat? Momentalisht po shkojnë gjitha mirë, kemi bërë skaletën gati për javë pas jave, çdo aktivitet me të cilat vajzat do merren, kemi sfida të ndryshme për to, sepse duam t'i përgatisim vajzat të shohim se sa gati janë ato për të përvaqësuar vendin e tyre, se sigurisht do ketë vështirësi shumë më të mëdha aty ku ato do shkojnë. Që do shkoj vetëm një sigurisht. Do me thënë, ka një qëllim e gjitha kjo para përgatitje, nuk është thjesht për të qenë në sfidë me njëra tjetrën, por Shqipëria ka hyrë paksa vonë, si thuaç, në krahasim me shtetet e tjera që janë shumë të angazhuara në konkursin Miss Universe. Ne po mundohemi ti bëjmë gati vajzat ti përshtasim atë idealin e një fituesi të vërtet, pra të një misi. Dhe në fakt koncepti në dër të tjera, koncepti i misit në vetvete nuk është ajo vajza e bukur që qesh bukur dhe ec bukur, por është një imazh kompleks. Apo ja. Të cilin ju po e monitoroni shumë mirë dhe po jepni ato gjykimet dhe verdiktet tuaja. Si të duket roli i mentorit, i vështirë, të vjen keq për shembull që ndoshta ndonjëra prej 5 vajzave përveç se do donte të ishte femër, po ndoshta s'ka dashur fare ty. Edhe këtë mendova, por të them të drejtën, aty jam që t'i këshilloj ato goca sa më mirë. Ja thash dhe në fillim fare, unë këtu kam ardhur vetëm për ju, edhe normalisht në primare për mua është që ato të dalin sa më mirë. Roli i mentorit është hera e parë faktikisht që e bëj, nuk më kishte vajtur ndonjëherë mendja që do mund ta bëja, por ma ofruan
si mundësi dhe thash, pse jo, një eksperiencë e re, ja vlen, unë kam një vit e gjysmë tashmë që punoj në televizion dhe normalisht e kuptoj çfarë duhet bërë, çfarë nuk duhet bërë dhe përpiqem gjatë gjithë kohës që edhe gocat të mësoj pak me këtë frymën e televizionit. Se nga ndryshimi nga një modele me një mis është pikërisht kjo, mënyra se si komunikon. Pra duhet kesh dhe mendjen dhe gojën që të flasësh sa më mirë përpara një publiku, një ekrani, edhe pikërisht këtë gjë po përpiqem të mësoj të gocave çdo javë edhe më shumë. Edhe jam përmirësuar goxha. Janë përmirësuar goxha. Çdo mentor ka 5 vajza në ngarkim. Që i përfaqëson, po themi. Tani ndoshta ne duhet ta themi se vajzat janë aty afër, po ti ke ndonjë të preferuar? Po, e kam. E ke bërë, e ke deklaruar apo? Po, e kam. Edhe te klipi, po të vje re. Sa e vëmend në atë moment? E thash e preferuara ime është Ergi, po që është dhe më e vogla e grupit, e cila është 15 vjeç. Okej, mirë, vajzat nuk kanë hatërbetje në këtë pjesë? E kam bërë dhe pak kastile, të them të drejtën, edhe për t'i testuar pak, për të parë si do reagonin kundrejt kësaj gjëje. Do merrnin me inat sepse zgjodha një të preferuar apo do bënin sikur duke ja bërë edhe qartë këtë gjë. Duhen testuar herë pas here. Para se ne të shohim vajzat, do na ikë koha dhe s'do kemi kohë të intervistojmë apo të marrim aq sa duam nga ato. E ke provuar vetë këtë emocion? Ndërkohë, tani që je në rolin e prezantueses, i kupton do pak vajzat që janë aty duke qenë konkurrente? I kuptoj. E kuptoj edhe stresin e tyre, e kuptoj edhe sikletin, kuptoj edhe ato problematikën që ato kanë pasur siç kanë pasur unë, para kameras, para një publiku të tërë që do më shifte duke sfiluar, duke prezantuar veten si delegate që më kanë zgjedhur për atë, por ato vështirësi që vajzat po i hasin tani, unë di edhe se si ti ndihmoj t'i kalojnë, duke qenë se i kanë kaluar. Si ke menaxhuar vetë, kështu që është gjë vërtet e bukur, duke parë persona të cilët vërtet e duan këtë gjë. Vërtet e duan një konkurs të tillë dhe që po punojmë gjithë së bashku për ta realizuar në mënyrën më të mirë. I thua ndonjëherë se çfarë do fitojnë pas kësaj eksperience, gjëra që ti i ke fituar dhe i ke kthyer në praktik tashmë? Është një eksperiencë jete, është diçka që do të vlejë në çdo lloj fushë të jetës. A i ftojmë vajzat? Po. Ftojmë një ndër konkurentet. Në fakt janë 20 vajza në total, ne kemi vetëm 5 sot në studio. Seva Qereni është konkurrentja e parë që vjen në studio. Seva, të presim në studio. Mirë se erdhe. Mirë se erdheta. Ja, kjo është vetëm një përqind e asaj gjëje që ju bëni çdo ditë në prova dhe që do të shohim në fakt në finalen e madhe. Si ndihesh? Mirë, shumë mirë. Mirë? Si po e pret këtë kompeticion? Si po e pret finalen? Nuk e di, po shumë emocione, edhe pse jam mësuar me këtë gjë, prapë është një eksperiencë shumë e re dhe është diçka që më pëlqen shumë të bëj. Secila prej vajzave ka eksperiencat më parshme apo jo, apo dhe tituj pse jo? Po, kemi. Ti ke? Po, unë kam. Çfarë? Kam pas më shumë punoj jashtë, në fakt, kam marrë shumë pjesë në evenimentet jashtë, ndërkombëtare, se sa në Shqipëri. Si është e konkurencën? Mirë, shumë mirë, në Shqipëri ka goxha konkurencë. Pastaj jashtë është pa përballueshme. Është pa përballueshme. Mirë, ndërkohë Redi si mentor si duket? Mirë, shumë mirë. Çfarë të ka mësuar një gjë që ti do ta mbash mend se ta ka thënë Redi? Pozat, pozat Redi më ndihmon shumë fare. Si është kjo? Ç'a ishte? Pozat. Pozat? Po, pozat. Dhe çfarë quhen pozat? Si rrim foto. Më bëj një. Kam mësojmë dhe ne ndonjë gjë, jemi duke të parë në momente. Këto janë pozat? Po, këto janë pozat. Që ti po bën këto? Po, këto janë pozat që më mësuar Redi. E kuptoj. Janë të domosdoshme, duke qenë se vajza do kenë kamera në Po, do jenë gjithkohës në këtë lloj. Unë të falenderoj shumë që ishe këtu. Shumë faleminderit ju. E ndërkohë ne do ju prezantojmë një tjetër vajzë, ndërkohë që vazhdojmë dhe shohim edhe klipin e Sevës që e kishim në studio, një ndër konkurentet që do ta shohim pa diskutim edhe në finalen e madhe, e ndërkohë Arvenola Spaho. Një tjetër bukuroshe që vjen në studion e Mesditë. Mirë se erdhe. Mund të bësh filatën tënde? Si ndihesh? Ndihem shumë mirë. Po shtohen emocionet? Pak po, por janë të përballueshme. Përballueshme. Çfarë pret ti nga kjo eksperiencë? Nga kjo më pëlqen shumë modelingu. Por pres, domethënë, më pëlqen edhe bota e televizionit.
dhe mendoj që në një të ardhme pse jo të bëjmë pjesë e saj. Kështu që mundësit, pse jo, në të tilla evente janë evidentohen ato që kanë talente të veçanta. Sfida më e vështirë që ke përballuar deri tani, kush ka qenë? Sfida më e vështirë, përgjithësi janë sfidat bukura, nuk... Okej, që ke shijuar më shumë pra? Që kam shijuar më shumë kanë qenë xhirimet të cilat i kemi bërë me kuaj, sepse i pëlqej edhe kafshët edhe... është lidhur kështu edhe me pasionin tënd. Çfarë të këshillojnë përgjithsisht? Përgjithsisht na këshillojnë, domethënë, për se si duhet të sillemi, domethënë të jemi sa më të japim sa më shumë prej vetes, të jemi reale. Dhe sa më lirshme ti jesh, aq më mirë shkojnë gjërat apo jo. Falenderoj që ishe prezente në Mesditë, të uroj shumë suksese. Ishte kënaqësi. Arvedola po largohet nga studio, ndërkohë do të vi Deja. Deja Beqiri është konkurrentja e radhës që ne ta kemi sot në Mesditë për të mësuar pak nga kjo eksperiencë e saj. Mirë se erdhe. Mirë se gjitha. Deja, si po të shkon? Shumë mirë. E lopshme? Apo e bukur? Jo, e bukur. E bukur? Unë pyeta pak më parë edhe për sfidat që vajzat kanë kaluar, sepse nuk ju kanë lënë rehat, ju kanë mbajtur kështu në provë gjatë gjithë kohës. Çfarë ka shijuar më shumë nga gjithë kjo eksperiencë? Çfarë do mbash mend ti apo herë deri në finale? Mund të keni tjera gjëra që ju presin të vështira? Deri tani jemi kënaqur shumë, po besoj se do ketë edhe shumë gjëra tjera që do. Çfarë mendon se do shkojë deri në fund? Ti pret në një titull për shembull? Nuk e di, nuk e besoj. Ka rinj të kuptosh asnjë gjë aty brenda çfarë ndodh, ë? Jo. Nuk bëhet fjalë. Jo. Vajzat e tjera si isha? Shumë mirë, nuk i shoh si ndoj konkurrente shumë të forta, thjesht si shoqe të vjeç që po kalojmë një eksperiencë. Krijojnë miqësi aty brenda? Miqësi të vërteta krijohen? Edhe krijohen. Ti ke arritur të krijosh apo? Deri tani po, jam. Të shohim. Do me thënë nuk janë thjesht këto puthjet që bëhen në fund përgjithsisht kur njëra fiton janë të vërteta? Jo, janë të vërteta. Okej. Falenderoj që ishe këtu, të uroj shumë suksese. Faleminderit juve. Faleminderit. Deja po largohet dhe do të vi më e vogla e pesës që Redi tha pak më parë që ishte dhe e preferuara e tij. Ju prezantoj me Ergi Bardollari. Mirë se erdhe Ergi. Mirë se gjitha. Mund të pyes për moshën? Jam 15 vjeç. 15 vjeç. Mos je pak e vogël? Jam pak. Ashtu ë? Ta kanë thënë të tjerë domethënë. Po prindrit e tu çfarë thanë? Prindrit sigurisht që më kanë mbështetur, janë mbështetja kryesore në këtë rrugë tim, por sigurisht që ka shumë rëndësi edhe shoqëria. Megjithatë thuhet që modelet më të famshme në botë kanë nisur shumë herët karrierën. Po. 14-15 vjeç. Është mosha ideale apo jo? Po, sa me vogël ti jesh, aq më e vështirë është ti përballosh emocionet apo është çështje karakteri? Është pak e vështirë, por gjithsesi ka shumë rëndësi edhe karakteri. Çfarë po bën ti gjatë gjithë kësaj kohe? Po merresh me veten tënde apo po shikon çfarë bëjnë tjerët? Jo, sigurisht shoh edhe të tjerë sepse ka rëndësi edhe ato, por që edhe vetja ime, okay. Kush ka shijuar më shumë? Realizimi i fotove, xhirimeve, provat, mësimi teknikave të fotot. Çfarë ka kaq të bukur? Nuk i di, është thjesht ideja kur bën një post, thotë je shumë mirë aty, ose bëj diçka tjetër, lëviz, më pëlqen shumë diçka. Do je pak kënaqësia ke, që mund t'ia thuash sot? Ja. Dhe tani janë shumë rregull. Okej, suksese shumë. Faleminderit. Falenderoj që ishe këtu. Ndërkohë që përshëndesim Ergin, do të kemi edhe vajzën e 5 që do të vi sot në këtë studio. Ajo është Georgia Gjoka. Mirë se erdhe. Mirë se gjitha. Georgia. Përshëndetje. Si je? Mirë. Si mbrite deri këtu? Pse bëre pjesë e këtij kompeticioni? Kam parë më përpara Miss Univers që ishte vitin e kaluar. Më pëlqeu xhirimet, pëlqeu çdo gjë. Vjetë dhe mendova që im përmbush kriteret për qenë pjesëmarrëse. Edhe erdha ta provoj një herë si eksperiencë. Urdhëro? Kriteret kush ishin? Gjatësia, pamja fizike,
këta dhe me thënë. Ndërkohë që po punohet shumë të mora vesh edhe nga të ftuarit në studio, edhe për element të tjerë që një vajzë e bukur duhet të ketë përveç sjellja, që është kryesore. Pika më e fortë e jotja kush është, që ti mendon se e ke ndryshe nga të tjerat? Fotografia. Ashtu. Do me thënë, ti je shumë mirë në foto. Po, besoj se po. Është aftësi më vete edhe ajo, jo gjitha mund të realizojnë. Falenderoj që ishe këtu, shumë suksese. Faleminderit shumë. Mirupafshim. Mirupafshim dhe ndoshta ndonjë prej 5 vajzave këtu edhe pse janë 20, në fakt ne mund të kemi, pasi të ketë përfunduar edhe finalja, ku i dihet, mund të jenë edhe njëra prej më të mirave mund të ishte edhe këtu prezente. Megjithatë, ne do t'i kemi edhe herë të tjera vajza që nuk kemi mundur t'i kemi në studio sot, për të parë se si janë edhe 15 të tjerat që enda nuk i kemi njohur dhe 3 mentorët e tjerë që si kemi njohur, sepse vetëm readingin pas sot në studio. Kur ishe vajtat shumë emocionet, krijohet një ndjesi kështu e veçante, edhe ke qartë në një farë mënyre pozitive, jo negative, po kur mendon se sa hang dhe emocion kanë dhe besoj se janë në një moshë që i vlen shumë motivimi për të ecur përpara. Një thyerje ëndrje mund të jetë edhe një zhgënjim shumë i madh për ta lënë në mes. Kështu që besoj edhe kjo pjesa optimiste ushqehet brenda grupit. Po, sigurisht, edhe duhet t'ju japim vajzave sa më shumë pozitivitet. Krahas punës që ndahet puna nga qefi, mundohemi që atë punë që ato e bëjnë, ta bëjnë me qef. Pra, se thuhet kur e bën një punë me qef, nuk do punosh asnjëherë në jetën tënde. Kjo vlen edhe për këtu. Kjo është diçka që vajzat janë futur, janë regjistruar me dëshirën e tyre për t'u bërë aspirante për mis. Pra, sigurisht kanë bërë një farë background check se çfarë kërkohet nga një mis, çfarë parapërgatitje duhet nga vajzat. Dhe qefi është kudo, domethënë mjafton vetëm që ato ta kenë me dëshirë, me pasion ato që bëjnë dhe në fakt të tilla evente prandaj thuhet çdo vajzë është fituese. Çdo vajzë është fituese. Në fakt të mbërrish deri tek 20-ja e fundit do të thotë që suksesi i parë është mbërritur tashmë, sepse kanë kaluar shumë filtra apo jo për të ardhur deri këtu. E ndërkohë në vazhdim çfarë do të ketë deri në finalen e madhe në këtë punën tuaj të padukshme. Jemi me titra, kështu që përgjigja e fundit. Okej, thjesht gocat janë gjithkohës duke u përgatitur dhe duke u bërë gjithmonë më shumë gati për ato. Kështu ka sfida nga më të ndryshme që të jenë gati për natën finale, si të komunikojnë, si të ecin, si të bëjnë gati sa më shpejt, si të ndrojnë veshjet sa më shpejt dhe gjithë ato që do duhen për natën finale. Kështu që ndiheni se ka shumë surpriza që ju presin. Unë falenderoj që ishit këtu, ju uroj shumë suksese. Do të kemi edhe të tjera informacione që do të vinë nga Mesditë në lidhje me Miss Univers Albania 2017. Ju uroj suksese dhe mirëarshim këtë studio për tjera gjëra të bukura. Mirë takon. Ishte kënaqësi. Kemi përfunduar Mesditë edhe për sot, është e premte, kemi fundjavën përpara, të cilën ju uroj ta shijoni sa më shumë. Ditën e hënë orën 11 do të rinisim javën në Mesditë, por deri atëherë ka kohë, kështu që unë ju uroj fundjavë të bukur.